Ndërsa fermerët në gjithë vendin po hidhin prodhimet në kanale për shkak të mungesës së tregut dhe subvencioneve, kreu i qeverisë Edi Rama deklaron se bujësia në Shqipëri po përjeton ditë më të mira, madje sipas tij, ja kalon edhe vendeve të rajonit. Kemi sektorin më të pataksuar bujësor të botës, jo të Europës, të botës. Çfarë bën një shqiptar në Greqi, në Itali, e kudo qoftë, nëse është në sektorin bujësor. Nuk ka më ç'a bën. Këtu po. Këtu ka ç'a bën. Deklaratat kreu i qeverisë i bëri nga Lushnja gjatë takimit me fermerët nga ku paralajmëroi taksë të jashtëzakonshme për tokën. Po përgatisim një ndërhyrje ligjore tani që tokën nuk mund ta mbash peng. O punoje, o jepe, ose me një super taksë, siç e bëjnë vende të tjera, ose me forma të tjera që në tokën që ti ke nuk mund ta mbash kot. Kryeministri Rama deklaroi se shifrat e larta të shpopullimit nuk janë reale, ndërsa justifikoi largimet nga vendi me të drejtën e qytetarëve për të kërkuar më shumë. A gjejn as gjejn më shumë atje ku ikin, kjo është pyetje tjetër pastaj. Po ne nuk do t'i hym kësaj. Thoshte gjyshja ime, komshi i lumtur, shtëpi e lumtur. Kesh komshiun të inatosur të futet shtëpia në hall. Edhe nga Lushnja, Rama nuk e ndali fushatën e sulmeve ndaj mediave, ndërsa risulli në vëmendje edhe paketën antishpifje të iniciuar prej tij, e cila ka mbetur pezull për shkak të kritikave nga Bashkimi Evropian. Shumica dërmuese e këtyre pasqyrave mediatike janë të deformuara nga interesat e pronarëve, një kulturë mizerabël e investimit në media për të vënë gjoba, kur ne ndërmorëm atë përpjekjen për të vendosur një kuadër ligjor për shpifjen, unë jam habitur nga numri i sipërmarrësve që më çonin mesazhe mos u tërhiqni, mos u tërhiqni. Sulmet, Rama nuk i kurseu as ndaj Partisë Demokratike, për cilën tha se është malli skaduar.